Ata jetuan një rini në kohën e gabuar, kur Shqipëria ishte një bunker i madh i izoluar, por sigurisht që kjo rrethan historike nuk ishte faji i tyre. Por për ironi të fatit, sot ata janë duke jetuar një pleqëri në kohën e gabuar, kur Shqipëria është zhytur në një tranzicion të thellë dhe pambarimisht të gjatë dhe të dhimbshëm. Bëhet fjalë për pensionistët të cilët janë viktimat e gjalla të një shoqërie e cila nuk i respekton. Me pensionet më të vogla në rajon, të privuar nga qendrat sociale me kapacitet masiv dhe shpeshherë të dyzuar kur bëhet fjalë për të pirë një kafe, ata i shtyjnë ditët si mos më keq, në ato që kanë mbetur nga parqet dhe lulishtet e qytetit të Durrësit. Qyteti bregdetar pas Tiranës ka numrin më të lartë të pensionistëve në Shqipëri, por për te i këti fakti, mjediset shlodhëse dhe argëtuese për ta janë në mos inekzistente, krejtësisht të pamjaftueshme dhe për fatë keq të degraduara.